بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله عز وجل فلم دروين بشندية تبرزامة پیغمبر صلى الله عليه وسلم يدرغوين dhe se cilët musliman që esë pas rrugës e pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam. Vazdojmë me pjesën tjetër të pytjeve që në kanë ardhë, e që i kemi zhjetë disa prej pytjeve që shpresojmë se do të kemi mundësi të përgjigjemi sonte. Pytja e parë, ka të bëjmë vitaminën B12, a e prish agjerimin. Sa i përket vitaminave që i pën në që i merë njeri në trupin e ti, pikës parit dohet të bëdë një ndarje që ato vitamina që mirën a janë në form të injekcionit, apo janë në form të pirjes ose ngrënjës për mes gojës. Na kemi të regu se pejgamberi sa sallam kër i ka të regu, ose Allahu kër i ka të regu dispozitët e agjerimit dhe format, mënyrat, kur prishet agjerimi, ka të reguar se çdo gjë përveç marrëdhënieve, çdo gjë që han njeriu ose e pen, që hem pra nga vendi i gojës që depërton në bark, e prish agjerimin dhe çdo gjë tjetër që e zavendëson atë. Dhe çdo gjë tjetër që e zavendëson ushqimin edhe pirjen, edhe nëse nuk hen ka goja. Në këtë rast, vitaminat nëse mirën në formë të sulfatave. Këto vitamina do mund qofë B12, qofë çfarë do vitamina ose qofë çfarë do ilaçi, nëse mirët në formë, dhe mund që shimer sëfatat përmes gojës, ose përmes hunës dhe deporton drejt për drejt në trup, në bark, atëherë e prishin agjerimin pavarësisht çfarë pozite janë ose çfarë përbërje kanë. Përderisa sa hen përmes gojës, e prish agjerimin. Kurse, nëse vitamina, këtë rast B12, mirët përmes injekcionit. Kjo është ajo tema që dhe më honë duhet me usqaru në lidhje me këtë lojtë të ilaqit, për arsye se këtu është edhe mos pajtimi mes dietarëve. Dhe më honë, a e prish agjerimin nëse e merë për mes injekcionit apo jo, para se me dhonë përgjigje si hoqë, duhet që me pas perceptimin për këtë qështje të qartë. Që dhe më thonë, me këshyrë njëherë në aspektin mjekësor, kjo qështje, kjo loj vitamine, çka përbon vetvete. A është vetëm për largimin e dhimbjeve ose shtimin e imunitetit në forma ndryshme apo bën pjesë aty diçka edhe diçka nga ushqimi që e mirëmban organizmin e njerit. Dhe për këtë arsye kur jemi konsultuar me mjekët këtu në Zvicër, na kanë treguar se kjo lloj e vitaminës, pra B12, ka domethënë përmban vetveten e saj edhe gjëra që janë ushqimore, domthonjë që e zavendësojnë ushqimin. Andaj për këtë arsye nëse e zavendëson ushqimin, nuk bën me përdor, për arsye se e prish agjerimin. E nëse duhet personin fjalë, domthonjë nuk ka opsion tjetër, duhet me përdor, atëherë e përdor dhe atë ditë që e ka prish e zavendëson. Vetëm çat ditë që e ka prish e zavendëson pas Ramazanit. Normalisht, kjo vjen në rend nëse njeriu nuk ka mundësi mi ik përdorimit të saj. Për shembull, nëse dikush është mësuar për shembull me marr gjatë ditës ose gjatë pas ditës dhe pastaj në Ramazan ka mundësi me marr pas iftarit. Ka opsion me marr këtë vitamin pas iftarit përmes injekcionit, atëherë nuk ban me marr para iftarit. Masi që ka mundësi dhe nuk e dëmton shëndetin e tij ose nuk krijon ndonjë problem. Ndërsa nëse nuk ka asnjë opsion, nuk ka asnjë mundësi, atëherë e merr, mirë po më e sigurt është që me kompenzu këtë ditë për arsye se siç thash domthonë mjek konstatojnë se ka përbërje edhe ushqyese në të. Edhe pse ka dietar në aspektin e dijes, domthonë informacionit, ka dietar që thonë se nuk e prish BDM-in që për arsye se ajo përbërja ushqyese e tij është e dopt. Edhe nuk ndikon shumë trupin e njerit, por megjithatë pasi që është vërtetu se ka përbërje ushqyse në këtë vitamin, atëherë ma mirash më largu prej saj, edhe me një fjalë më ju largu dëshimit që ka thonë pejgamberi sa në hadith, da ma jeribuk e ila ma la juribuk. Dhe më honë largu prej saj që ke dëshem në atë që nuk ke dëshem, në këtë rast
nëse detyrohesh me përdor, e përdor dhe është më mirë që këtë ditë ta kompenzosh me agjerim jashtë Ramazanit në atë moment kur të ipët mundësia. Allahu e di më së miri. Pyetja e radhës, a ta falim sunetin e acis pas farzit, apo t'i falim taravit direkt? Kjo pyetje bëhet shpesh në Ramazan, dhe shpesh dhe mohon në rastet të ndryshme, kemi sharuar këtë meselje, por pasi që ka arë prapë si pyetje, dhe ta tregojmë insha Allah, ajo që mendoj se është përmblese për këtë meselje, për këtë çështje. Në shumë xhamia, për fat keq, edhe këtu, në shumë xhamia nuk mund të them, por në disa xhami edhe këtu në Perëndim, për shkak kohës së limituar, për shkak punës që njerëzit shkojnë në punë, disa xhami imamat momentin që e falin farzin, fillojnë për më një herë fillojnë taravit, në mënyrë që me arrit namazin e taravive dhe mos më bë vonë për xhamatin. Unë mendoj se kjo vepër është në kundërshtim me hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, me jetën e tij, me sunetin e pejgamberit në mënyrë të përgjithshme. Dhe kjo për dy arsye, për dy shkaqe. Shkaku i parë është se të gjithë e dimë që dy recitate sunet pas farzit janë sunete ratibe, sunete të rregullta, që faktikisht muslimani nuk i lën. Domthon kur ka mundësi mi fal, nuk i lën. Ose janë sunne muakkede, sunete të forta, që thonë disa për dietarëve. E që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që thotë Ummu Habibe, thotë që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë që sicili rob që i fal 12 rekate gjatë ditës dhe gjatë natës, do t'i ndërtohet një shtëpi në xhenet. Dhe kur i ka specifiku këto rekate, kanë qenë dy recitate mas namazit, do para namazit sabah, do suneti sabah, është për qëllim në recitate nafile. Dy recitate suneti sabah, 4 para drekës, 2 pas drekës, bojnë 8. 2 pas akshamit, bojnë 10, edhe 2 pas jasis, të 2 shkajem pas jasis, bojnë 12. Pra, që të 12 recitate i ka rujt pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, është kujdes për ta ma shumë, dhe nuk ka pas dëshirë milion dhe i ka përmenë këto hadite, si kur hadite që e përmenë atasht, që e transmetohen Muslimit, Tirmidhiu dhe shumë dietarë tjerë, se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka përgëzu për ata që i përmbohat të në rekateve që do të ketë shpërblim një shtëpi në xhenet. Pra, ai që donë mi u përmbohat të në rekat, këtë në dy rekateve sunet mas farzit, ma primare për ta, është që ti përmbohat edhe në Ramazan edhe jashtë Ramazanit. Jo vetëm jashtë Ramazanit. Për kundra zinë, në Ramazan, këto dy recate janë ma me vlerë. Po shkak, muaj të bekuar, të begatshëm që vepat në të kanë vlerë ma specifike, për shkak se zemra e robit, këtë muaj është ma e përgatitur, ma e gjatë. Kjo është aspekti i parë. Pra, këto janë sunete të rregullta që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk i kalon. Aspekti i dytë që e vërteton këtë që po e them është se kur e shiqojmë nëpër hadithe të ndryshme kur e shiqojmë namazin e natës të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, gjithë hadithet tregojnë se ky namaz ka filluar mas sunetit. Domthonë pejgamberi sa farzën e ka fal, pastaj sunetin, pastaj ka filluar namazin e natës. Madje në disa transmetime që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka fol 13 rekate. Në disa transmetime që pejgamberi sa i ka fol 13 rekate namaz natës me vetrin bashkë dhe jo 11, dietarët kanë thonë që këto dyja që ju nështu tash për 11-ve, përësirë se shumica transmitimeve kanë arë që i ka fol 11 rekate, kanë thonë që të dyja ndoshta janë sunet i jacis, dhe transmitu si i ka njës bashku, edhe sunet i jacis, edhe namazin e taravive. Andaj, dhe më honë nëse shqeqan edhe jetën e pejgamberi sa sëllem me shese, sunetin e jacis nuk i ka shti namaz natës. Edhe pësa jash namazin natës, ka fillu nata, është koha jacis, është natën. Mirë, por nuk i ka shti namaz natës në aspektin si terminologji. Namazin natës ka fillu, namazin nafile, që jashtë namazin natës, ka fillu mas suneteve që ju ka net gati pejgamberisam që janë sunetet regullta. Andaj edhe kështu është mirë që të veprohet ku do qofshim na, në gjami ose ku do që jemi, mu mundu nëherë mi praktiku sunetet, mi kry sunetet,
që ju kanë gati pejgamberi sasa, pastaj me fillu namazin nafile. Këtu, nësa është çështje të koha, që do më thonë përshka kohës në ngusht, disa imama përshpejtojnë që mësë mi ikë, mësë më vështërsu punda e faljes e namazit të natës, e namazit të aravive, unë e mendoj që në kësi raste, më mirë është me lëndën mësë me bo dhekrin mas namazit. Mësë me bo të spet mas namazit, po më që drejt në falsinitin, dhe pastaj dhekrin e ban njeri kur të kenë mundësi mes kohëve, mes rekateve, kur imami pushon në ashtë të minut, ose manë do një këshirë, ose dishka njeri ka mundësi, pastaj më këthy edhe me bo dhekrin. Dhe më në këtë rast, ma mirë e lënë dhekrin, se sa e lënë sunetin, për asyje se dhekrin mundësh edhe me zavënsu edhe ma vonë, tek e fundit mundësh me bo dhekrin edhe krejt mas namazit. Krejt mas namazit të ravive. Kurse suneti, mas vetrit normalisht nuk fale, dhe veshë kër raste kër njeri s'ka mujt me fale dhe dhe më honë, masi që ka kalu vetri, henes ka, ju ka dhonë mundësia me fale, tërë, këtu është qështje, qështje tjetër. Pra, edhe djetarët në përshpjegime në përlibat e të nënlibat e fekut, kërë shpjegojnë namazin e natës ose namazin e të ravive, edhe në ditin kështu si qëtash nga hadithet, nga jeta për kamësam, edhe djetarët edhe në ditin kështu. Farzi, suneti, pastaj namazin e natës që përmbyllët me namazin e vetrit, dhe kjo është ajo më e mira që duhet të veprohet. Forma tjera, nëse veprohon, do më nëse veprohet kjo form, nuk është që është gjëna, nuk është që është gjëna, se në sens jena të folë për sunetin, mirë po e kanë lënë një vepër të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, e që po thamë se nuk është diçka kohë gjatë, sa që me thonë që nuk kena mundësi për arsyet kohës, ndoshta janë 3-4 minuta ose 5 minuta ma shumë, e që mendoj se nuk banë më shiku këto minuta dhe me lënë këtë vlerë të sunetëve të rregullta të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Allahu edhe më së miri. Pyetja tjetër, provimi i ushqimit, a e prish agjerimin? Kjo pyetje bëhet shpesh në Ramazan, sidomos prej motrave tona, që preokupohen ose angazhohen me ushqim për iftar, dhe kanë nevoj, në rastet ndryshme, kanë nevoj me provu, gjela a është në regull, a ka kryp së dohet apo jo. Dietarët e kanë lejuar një gjë të tillë, domthonë provimin e ushqimit. Madje është transmetuar prej Ebu Hurerës, prej Ibn Abbasit radhiyallahu anhu, që përmend Imam Buhariu në Sahihun e tij pasanet, por që përmend pastaj edhe Ibn Abi Shaybe dhe dietarë të tjerë me transmetues të sakt, se Ibn Abbasi radhiyallahu anhu ka thënë nuk ka të keqe, nuk ka të keqe që njeriu ta provojë ushqimin gjatë agjerimit. Nuk ka të keqe që njeri të aprovoj ushqimin gjatë agjerimit. Gjithashtu, djetarët thonjë, dëmonë, gjithë djetarët, pasi që lejojnë një gjest t'il, thonjë se kjo në realitet është vetëm provim, nuk është ushqim. Vetëm e provan me majët gjuhës, dhe nuk është diçka qka mund konsiderohet ushqim dhe asë që i përngjason ushqimit, si dhe arsyja e tretë që i përmenën që e përmendim dietarën në përlibat e fekut, është se kjo provim që bëhot do më honë mbetet në gjuhë dhe nuk dëpërton asgjë prej ti në barkë për asyje se është një sasi shumë e vogël që nuk mirët vesh. Për këtë asyje do më honë lejohet me provu ushqimin, por nëse ka nevoj. Do më honë nëse njëri nuk ka nevoj dhe e din prafërsisht qëfar ushqimi ka përgatitur dhe nuk ka nevoj me provu, atëherë është ma mirë mësë me provu, më largu, por nëse ka nevoj, i lejohet qështash dhe nuk ka mësë pajtim për këtë qështje. Pyetja tjetër, nëse qohëm me vonis për sefer, si ta bëj njetë? Edhe kjo tem qështja e njetit në Ramazan është prej qështjeve që diskutohet të njerëzit shumë, e që pashtu dhe djetarët e kanë sharuar mënyrë të detajzuar. Fillimisht duhet ditur se njeti për të agjëruar Ramazanin, do njeti para fillimit Ramazanit, një ditë a dy para fillimit Ramazanit është kusht tek të gjithë dietarët. Madje për këtë çështje disa dietarë kanë thënë që ka ekziston edhe konsenzus mesin e dietarëve. Për arsye se pejgamberi sa selam ka thënë hadith innama al-a'malu bin-niyyat wa innama likulli imrin ma nawa. Veprat
veprat të janë si pas qëllimit. Të më thonë, pa pas njeri njet, veprat nuk shpërblehen. Andaj, nëse nuk ki njet për Ramazan, para se me fillu Ramazani, atëherë veprat, kjo Ramazan që e agjeron, nëse nuk e përgaditur për me agjeru, nuk logaritët se e ke agjeru, edhe nëse e ke agjeru, nëse të ka mungu njeti. Lina të folë nëse të ka mungu njeti. Pastaj vjen tema tjetër që ndërlidhet, ose çështja e dytë që ndërlidhet me pyetjen, a duhet që njeri ta bëjë njet çdo ditë, ose çdo natë, apo mjafton me bo njet vetëm fillim të Ramazanit. Shumica dietarëve mendojnë që duhet me bo njet çdo natë. Sa herë që binë me fjetë, duhet me bo njet për nesër me agjeru ditën që është e radhës. Dhe më honë në të folë për mujën e Ramazanit. Këta djetarë thonë se, dhe më honë hadithi që e përmena, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka të regu se vepra shpërblehen janë si pas njetit, dhe ashtu edhe shpërblehet njeriu. Dhe në rend të dytë, e sjellën edhe hadithin e Hafsës, radiallahu anha, e cila ka thënë se kush nuk e bën njetin natën, kush nuk e vendos prej natës, nuk ka agjerim ditën. Kush nuk e vendos prej natës, nuk ka agjerim ditën. Mirë po, personalisht e bëj një farë ndarje që e kum gjetë të djetartë të medhebi Maliki dhe e përmenë dhe e përkrahë dhe Shekhu Uthejmini Allah i Mëshiroftë. Djetartë, medhebin Maliki thonë se agjerimi është si një tërsi e përbashkët e ditave që nuk dalon dita për ditës. Dhe në momentin që njeri fillon me agjeru, do më në jena të full për agjerimin e Ramazanit, momentin që njeri fillon me agjeru Ramazanin, kur ta bojnë njetë fillim që ka me agjeru Ramazanin, mas dy dite, nuk i shkon me një kërkojnë që ta bajnë njetë ditën tjetër sa e din, momentin që ka fillu Ramazanin e din që që kjo muj që duhet me agjeru i ka 30 ditë ose 29 ditë. Për asyjë se janë ditët e përbashkëta, ditët e lidhëta me zveti, janë në renë, nuk ka mundësi mu do. Andaj këta djetarë thonë që nëse dikush e banë fillim njetë Ramazanin, atëherë edhe nëse nuk e ka bo gjatë ditëve tjera, mjafton për asyjë se ajo është përgadit për ditët e bashkëta e përbashkëta që shkojnë njëra pas tjetërës dhe në fund Ramazanit. Shekh Uthejmini thotë përveç në rastin, kur njeri ose ashtu otim, ose është smu dhe s'ka mujtë me agjeru, dhe ja nisë prapë agjerimit. Por shambull, ka fillu Ramazani e ka bo njetë për mujnë e Ramazanit. Po pastaj është smu, ose ka shku në otem dhe nuk ka agjeru një ditë dy. Kur dojnë me rifillu prapë atë ditët të Ramazanit sa i ka nëzonë, që tu e ban njetë. Se faktikisht sikur që e ban njetin për fillimit. Pra, kur të fillojnë për fillimit me agjeru, e ban njetë. Për ndryshe, vazhdojnë që shë ka bo njetë për fillimit të Ramazanit. Në realitet, nëse e merrem praktikën e njerëzve, edhe shikon, e shet që shtira është me gjithë një njeri, shumë shtira me gjithë një njeri, që dënë me agjeru Ramazanin, edhe qohën në saba, edhe thot, pianisi për agjerojësat. Hajt, pianisi për agjerojësat. Se këmë bu njëtë përveç, hajt që është në pëmë tekët, pianisi për agjerojë. Zakonisht njerëzit janisin me agjeru për gaditën për Ramazan, para Ramazanit, ditën, natën kur të hajnë iftar, kur të bohën gati për sefer, e kështu me radhë. Andaj ashtirë me gjithë një njeri që nuk e ban njetë agjerimin e Ramazanit gjithë ditë. Pra syrë se njeti kujna të folë këtu, njeti nuk e të përshëllim me bo njetë me gojë. Nga se nuk argument për me bo njetë me gojë. Njeti mbetët në zemër. Për këta syrë djetarë thajnë, në momentin që njeti i ka shku në mendje që me agjeru nesër, kjo është njetë. Do mund ti, si jetohon kur iftar, ben me fjetë mas iftarit, do mund mas jasis. Edhe me njetë që mu qunë sëfër, ose me njetë që njësa me agjeru, mendja jote, ti në mendën tonë dhe ki që njësa ka me agjeru. Shabatar ma shumë të qka që. A do të me thonë ty, nëse ti ke hongër bukë shpejt e shpejt, edhe ke ra me fjetë, edhe si e që denjë saba. A do të me thonë, hej, para se me ra me fjetë, atë ka shku mendë që ke me agjeru njësa, jo. Me thonë dikush që atë ka shku me që ke me agjeru njësa para se me ra me fjetë, ti me thonë një së më ka shku me një, po e kumë di që agjeroj, s'ko në vëjnë shku me një, a jo dihet, unë një kumë disë agjerimit, ku kërës më me thonë që ja, valla,
masi se pas ka shku me një para se me ra me fjet, ti se kja gjerimin regull. Shtira me thonë këtë dikush. Andaj, unë me ndoj që se cili pej njëve që ka bu njët me agjeru mujnë në Ramazanit dhe ka fillu me agjeru mujnë në Ramazanit, kjo i mjafton. Kjo i mjafton dhe çdo detaj që quhet, bëhet gati, bjen me fjet maherët, bëhet gati për ditën e nesërme, çdo ditë që e bën këtë vepër, kjo është njët. Kjo është që ai e ka bu njët për ditën e nesërme. Andaj edhe ky vëllau që thotë, ju më quh me vonesë së fërë. Ky vesh që ju quh me vonesë, alo dënë që ky e ka bu njët. Për ndryshe ky nuk ishtë quh së fërë. Kish fjetë edhe s'kish pas nevoj më quh së fërë heqë. Andaj edhe kjo është përgjigje për pyetjet që vinë në gjashme. Dhe më unë dikush menon që duhet së fërë pa tjetër me bu njët. Pra pikë së pari, nuk ka njët me gojë. Nuk ka njët asë së fërë, asë niftar, asë kur do nuk ka njët me thonë, o zëtë, pe baj njët nesa me agjeru ditën e Ramazanit, ditën e qka vjen të Ramazanit. Ska kështu. Po njëri në momentin që dënë mu qunë së fërë, momentin që dënë me agjeru nesra, që kjo është njëti. Dhe Zotë i e din zamët e njërit se cilit që ka. Andaj nuk ka në vëjnë me vështirësu, vetër me thonë që nuk e bona njët me gojë. Po ashtu edhe nëse të ka zonë gjumi dhe nuk e mujtë mu qunë së fërë, nuk ka të keqe. Ramazani është i saktë. Vesh që të ka hupë shansa me marë bereqetin e syfyrit, s'ke mujtë me arritë bereqetin e syfyrit, kurse Ramazani është i saktë dhe vetë ngritja jote që je ngritë ma vonë për së fërë dhe nuk e mujtë me zonë së fyrin, është argument se ti e ke pos njetë, kur kera me fjetë e ke pos njetë me agjeru njësa dhe për këtë asyje ke deshtë e ke bu njetë edhe muqunë së fërë, por që s'ke mujtë muqunë së fërë. Andaj, mos ngritja në së fërë nuk është kushtë. Ngritja në së fërë është sënet, është dhe për e mirë, është dhe për e pëlqyër, që ka se vapë, mirë po nuk është kushtë për saktësinë e agjerimit. Ai që nuk ngritet në sefer, dhe ai që ka rënë me fjet më herët dhe nuk e ka bën njet, ai e ka agjerimin e sakt dhe të mundet me vazhdu, përndryshe se pasi që ai domthonë ka pas këtë çështje në mendjen e tij, në zemrën e tij, vetëm se Zoti nuk e ka mundsu më ngritë që kjo nuk është në mundësinë e robit çdo herë. Allahu e di më së miri. Pyetja radhës, si bëhet shpagimi i agjerimit për ata që janë me sëmundje kronike? Kemi shpjegu disa herë se sëmundja karshe ose në raport me agjerimin është dy loje dhe pyetja e ka bo vetëm njërin loj që ajo i interesan faktikisht, është sëmundja e cila te i kalohet, do më në i grip, në i operacion caktum që mas Ramazanit shërohet personi i tilë, kjo person që shtojnë tjetartë, e kalon Ramazanin, dhe më thonë, pa agjerim normalisht, dhe në momentin që shërohet dhe i pëtë mësia me agjeru, i kompenzon këtë ditë Ramazanit ashtë sa i kanë betë. Nëse i kanë betë krejtë Ramazanit, i kompenzon krejtë Ramazanin. Nëse i kanë betë disa për ditët Ramazanit, i kompenzon disa për ditët Ramazanit, dhe këtë kompenzim bëhet mënyrë të, dhe më thonë, nuk të shpa tjetër me qenë mënyrë të rënditur. Mënët një ditë sot me agjeru, një ditë ma vonë, derisa ti plëcojnë ditët që i kanë betë. Kurse ata persona që kanë smundje kronike, dhe mund smundje që nuk kanë mundësi më shëru për tëne, edhe e denaj që si vjetë s'ka mujtë me agjeru Ramazanin, as vitin tjetër smundët. As mas 2 vite, as mes 3 vite, as heq, dhe mund nëse ka dikush në i smuj caktu me mushkri i dishka, ose dializ që ashtë, ose dikush tjetër që kanë dhe një smuj tjetër, që mjekë konstatojnë se ajo smundje ati nuk i largohet, te i sa tjenë gjallë. Dhe aji përshaka se smundje nuk ka mundësi me agjeru. Ky person krahasohet, gjendja e tij vjen te dietart edhe e krahasohet gjendja e tij me plakun e shtyrë në moshë, i cili nuk ka mundësi me agjeru për shkak moshës së shtyrë. Dhe për këto persona Zoti ka bë lirim që të ushqejnë çdo ditë nga një të varfër. Pra, ai që është me smundje klinike nuk ka mos i magjeru, në asë një formë, në asë një kohë, asë verës, asë dimrit, për këtë person nuk ka obligim agjerim, këtë person nuk ka obligim të agjeroj, por do që ta kompenzoj këtë agjerim me shpagim, duke ushqyër nga një të vafër çdo ditë. Qysh, e këshyër për shembol, ose çdo ditë shkon edhe, ose e logarit, për shembol, 29 ditë, ose 30 ditë, e logarit për
çdo ditë nga një dvafër me ushqy, është për qëllim ushqim darkën vetëm ja dhonë, vetëm iftarit. Ose e logaritë kështu, edhe qatë logaritë që e banë, soj del, ja qonë dikoj në ushqim, qka është ushqim esenciale. Dhe mon ushqim që i vy njerit për me hungër një darkë. Dhe mon qka shkojnë, pesëm shembol pasuli, buka zbashko, pasuli me mili, për asyri se vesh pasuli nuk hahët, orizi mund me shku vetë, orizi mund me shku vetë, për asyri se mund njeri me hungër vetë moris, ose me bo bashkë, dhe mon orizin, mishin, bukun, gjëra qka janë esenciale. Gjëra qka janë esenciale për me hungër një darkë normal njeriu, atëherë, kjo person ose e merë këtë, e logarit këtë sasi, edhe ja dërgon një familjes komplet, ja dërgon një familjes komplet këtë lojtë e ushqimit, për 30 ditë që ka s'ka agjeru këhëq, ose ka thonë djetarët që ka vepru e nesi radiallahu anhu, kër është shtyrë në moshë, që shë përmeni imam Bukhariu në sahihun e ti, thotë se, kër është shtyrë në moshë e nesi radiallahu anhu, e ka përgadit ushqimin dhe i ka thirë 30 varfër. Edhe ja ka dhon një darkë, një iftar gjithë atyre, dhe me kaq kryhet shpagimi. Pra lejohet, përveç kësaj lejohet nëse nuk ki mundësi, ose nëse nuk tipët mundësia me ja u dërgu ushqimin njerëzve, ushqimin esencial, lejohet me ja u bo një darkë, njëherë për shumë 10 vetëve të varfër, njëherë 10-ve, njëherë 10-ve, edhe kryhet obligimi jatë. Mirë po, ajo që praktikohet të na është me dërgu ushqimin të dvarëfërit, dhe kjo është ma e dobishme për dvarëfërit. Pra syrë se sot, në ditën e sotit, zakonisht të shka janë dvarëfër mënyrë përgjeshme në shëshnin tonë, janë familiarisht dvarëfër. Andaj, kër ja qonë ti një ja logaritë kështu dhe ja qonë këtë ushqim, faktikisht ja u ke letu kretë familjes dhe jo vetëm një personit. Andaj, kjo është ma e preferume, si dhe dëmonë forma tjetër ma e letë, përveç që saj është që të logaritët me shumën e vitrave. Pra si se vitrat logaritën një ushqim për një person. Një ushqim për një person. E që tash, në Zvicër, dëmonë zakonisht janë një vitër është 15 frank, pra fërsisht. Që dëmonë se gjatë nëse kjo personi me smujnë e klinike nuk ka agjeru, 30 dit i bjen dikun 450 frank me dhonë për agjerimin e ti, i mlatë të pare edhe i dërgon dikun që i shkepin këto pare në ushqim. Dhe kjo është më nësi. Kjo është më nësi. Dhe më honë, jo me shku me a dërgu dikun në pare, pra si se pejgamesa me ka caktu që me qenë ushqim, jo me qenë pare. Andaj nëse i mlatë të pare, i mërë të pare, ose shkon vete e blenë hargjën për ata që ka nevoj, ose ja dërgon dikojna që, ose ndë një shëqatës, ose dhe më honë bashkësive islame, shka organizojnë ushqimin, ja dërgon atyre që ata pastaj mi u ble dvarëfërve ushqim, dhe kjo është forma dhe më honë që është mirë të praktikohet si pas argumenteve fetare. Allahu e dhe mas mirje. Pyetja tjetër, a e prish agjerimin inhalimi me sprej, për shkak smundjes e astmes. Sa i përket inhalimit me sprej, për me sprejit, për smundjen e astmes, përthuj se shumica e djetarve bashkohor, nga se kjo nuk ka qenë si problem më herët, shumica e djetarve bashkohor, si edhe asambleve dhe seminarve të ndryshme që jënë bajt, në botën islame, edhe me mjek specializuar në këtë fush, kanë dhënë fetfa, kanë dalë me fetfa se inhalimi me sprej nuk e prish agjerimin. Nuk e prish agjerimin për disa arsye, dhe më honë kanë cek disa arsye në të përgjigjen e tëre. Njëra prej këtëre arsye vërë se zakonisht kjo sprej edhe pse ka lëngë brenda, dhe më honë ka pjesë, me thonë, të lëngut ose të ujit, ajo është, dhe më honë, është përqindje te për e vogël, e cila po ashtu avullon, bëhot ajer, bëhot avull, për me deportu në mushkrit e njerit, për me mja lecu frimarin. Pra nuk hen faktikisht uji, po ajo bëhot avull dhe pastaj hen trupin e njerit, i bjen sikur njeri me ma për mes hunës ti, me thith, dhe mohon na i tem, na i dishka që kalon pran tje, që kjo normalisht që nuk e prish agjerimin.
Po ashtu ka thonë dietar që edhe nëse depërton diçka në trupin e tij, prej kësajna është sasi tepër e vogël që nuk as nuk e vren kë në barkin e tij. Dhe as ka mundësi me ndihu kurrë në ushqimin dhe në pirin e tij. Për këtë arsye, duke i pas këto rrethona, duke i pas parasysh, kanë thonë që kjo i përngjason ujit që i mbetet në gojën e njerit masit marrin abdes. Madje uji që i mbetet njerit në gojë masit marrin abdes është më i madh. Është më shumë se sa që ky lëngu i vogël që mbetet prej astmas. Po, megjithatë, domthonë në abdes dihet që domthonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me kaleju bilas nuk është bë temë e diskutimit që ja bën me shti njeri ujë në gojë apo jo, për arsye se lejohet. Po ashtu edhe te kjo e astmas, për arsye se është edhe nevojë dhe siç thash domthonë as nuk mbetet ujë, po edhe nëse mbetet ujë, është tepër minimal që nuk ndikon asgjë në trupin e njeriut, dhe i përngjason në disa forma dhe ujit që ka mbetë në gojë nga abdesi. Allahu e di më së miri, pra ky spray nuk e prish azhërimin. Pyetja e radhës, a bën të pastrohemi kur jemi agjërueshëm? Domthonë ka po çfarë më bën me bë tosh kur jemi agjërueshëm? Po. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, si thotë Aisha radhiyallahu anha dhe gratë e tij, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadithin që transmeton Imam Buhariu tregojnë se është pastruar në mëngjes dhe ka vazhduar agjërimin duke qenë, domthonë është pastruar duke qenë agjërueshëm dhe ka vazhduar agjërimin. Domthonë prej marrëdhënieve intime derisa ka hi koha mëngjesit, pastaj është pastruar dhe ka vazhduar agjërimin, e që në këtë hadith nxjerrën dy dispozita më kryesore. Dispozita e parë se lejohet gjatë agjërimit njeriu nëse mbetet gjunub, domthonë nga marrëdhëniet intime, gjatë agjërimit nuk e prish gjendja e tij që është gjunub, nuk e prish agjërimin. Qysh ka ndodhur edhe me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Dhe dispozita e dytë është kjo që ka pyetur edhe pyetësi, që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është pastruar duke qenë agjërueshëm. Është pastruar duke qenë agjërueshëm dhe nuk e ka ndërprer agjërimin. Po ashtu transmetohet në Sunenin e Ebu Davudit që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam njëherë në një vapë të madhe e ka lag, ka qenë duke agjëruar, si thonë shokët e tij e transmetojnë, e ka lag kokën e tij me ujë për ta tejkaluar vapën e madhe dhe pse ka qenë duke agjëruar. Gjithashtu transmetohet prej Ibn Omerit radhiyallahu anhu, siç e përmend Imam Buhariu në Sahihun e tij, pas sened se Ibn Omer radhiyallahu anhu i ka lag teshat e tij në Ramazan, i ka lag teshat e tij me ujë dhe pastaj ja ka qit vetit për mu fladit, për mu lehtësu dita agjërimit. Është transmetuar gjithashtu edhe nga Hasan al-Basriu rahimahullah, pe dietarëve të mëdhtë tabiinëve, se ka thonë që nuk ka të keqe nëse agjëruesi pastrohet gjatë ditës. Pra, kjo çështje faktikisht është e pa diskutueshme mes në dietarëve, që pastrimi gjatë ditës, qoftë me nevojë, qoftë pa nevojë, qoftë për çef, me botosh, qoftë edhe mu fresku kur është vapë e madhe dhe njerëzit punojnë, kanë nevojë dhe mu fresku me ujë, lejohet për arsye se domthonë nuk deporton diçka në trupin e tij përmes vendeve të deportimit, domthonë përmes gojës, dhe nuk është diçka që është ushqim ose që e zaveson ushqimin, dhe nuk ka të keqe. Allahu e di më së miri. Pyetja e radhës, nëse shejtani është i prangosur në Ramazan, pse më vijnë vezveset edhe gjatë muajit Ramazanit? Po, kjo pyetje është logjike. Domthonë i kemi dëgjuar të gjithë hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që transmetohen nëpër sahiha, në Sahihun e Buhariut, Muslimit, se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë kur të vijnë muaji Ramazanit, prangosen shejtanët, hapën dyrtë e xhenetit, mbyllën dyrtë e xhenemit dhe prangosen shejtanët. Atëherë qysh po prangos kanë shejtanët, kurse neve vazhdimisht edhe Ramazan na vijnë vezvese të ndryshme, njerëzit edhe Ramazan bojnë punë të këqija, veprojnë punë të këqija, atëherë qysh ka mundësi mu prangos shejtanët? Dietarët kanë përmend rreth këtij hadithi disa opsione ose disa sqarime për me tregu që të kuptim që i ka shkuar në mendje edhe pyetësit. E që unë përmendona, mi përmend vetëm tri pikturë që mendoj se janë
ma kryesore që i ka përmend disa pediatrarë mesin e tyre, Kurtobiu, disa dietar tjerë. E para kanë thonë se për një me, në muajin Ramazan, prangosën shejtanat. Është e vërtetë, çysh po thot buk falesht hadithi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Por shpreha që ka në hadith, sufidati shejatin, i bjen me u prangos, me u lidh durt për qafe. Kur lidhën durt për qafe, përdoret kjo shprehje. E që këtë djetarë thotë, dhe më thonë, shejtan prangosën, lidhën, po së dhe më thonë, që nuk mund me lëvizë. Aty në veç ju pamunsohët lëvizja mënyrë të lirë. Dhe më në kufizohën lëvizje, po jo që krejt nuk lëvizën. Se nëse i themi dikuna që dhe më honi ju kanë lidhë durë për qafe, a i nuk ka mësimi kry do për unë, po së dhe më honë që a i nuk lëvizë. Në këtë rasë shejtanit i lidhët qashtu në qatë formë, por jo mu lidhë që mu bloku komplet mësme mujtë me lëvizë. Pra i mundet me lëvizë dhe mundohët me qatë gjendje që e ka mundohët mi bo punët e ti që i banë për mi largu njëzën nga rruga e drejtë, me dërgu vezvese, kështu me radhë. Kjo është njëri kuptim. Kjo kuptim përmban edhe një sharim tjetër. Kjo kuptim e përmban një sharim tjetër. E që e thonjë djeta se edhe si kur shejtoni që prangosët, dhe mund që është bukfalesh që e jep hadithi, edhe si kur shejtoni që prangosët, nuk do me thonë që njëri ju nuk do më thonë që ai nuk mundet me qenë vezvese njërit pe larkit. Për arsye se valt, rrjeti që mund me rrokë shejtani, mund me rrokë edhe pe larkit. Andaj vezveset e tij te një njeri, sidomos që shejtani e ka pas nën kontroll më shumë, është më lehtë. Si dhe, thonë dietar, si dhe edhe nefsi i njerit që është nefsi i keq që shten me vë vepra të këqija, vetja vet, ipshi vet, mund me vepru edhe pa shejtanin. Edhe nëse shejtani nuk e shtet, nëse shejtani e shtet me vepru më shumë, dhe nëse shejtani largohet prej tij, e lën, nuk i bën mu, më thonë, nuk i bën mu trisni, po ai vazhdon me vepru. Një tat punë këçi. Andaj kuptimi i hadithit është se puni me shejtan prangosen, çu shka thon pejgamberi bëk falisht, por nuk do më thonë që pastaj ata nuk kanë mundësi me deportu te njerëj përmes valve, përmes vezveseve që ja dërgojnë atij ko paskuar dhe nuk do më thonë po ashtu se njerëj pastaj nuk është ai që e nxit vetë vetveten e vet në punë këqija me epshin dhe shpirtin e tij të lik. Ky është kuptimi i parë. Kuptimi i dytë, disa mediatorë thonë nuk është për qëllim se prangosen për një me, po është për qëllim që ju pamundsohet me vepru çish veproj njerëz të Ramazanit për shkak punëve të hajrit të mira, shumëta që kanë Ramazan. Domthonë punët e shumëta të hajrit që bëhen Ramazan, shejtani zbrapset. E hub luftën, nuk e ka letë sikur që ka jashtë Ramazanit. Dhe kjo është edhe diçka që na e përjetojmë krejt. Dhe më honë, si cili për njëzve, për muslimanve, mund me bo punë të mira, adhurime ndryshme, veprat mira ndryshme në Ramazan, që ndoshta nuk ka mësimi bo jashtë Ramazanit. Ma dje jashtë Ramazanit ndoshta asë 10%, asë 20% të atin e veprave së mundet me bo. E kjo aludon që shejtoni edhe nësa ashtë i lirë, ashtë atë që dopë përshka ka adhurimeve të shumëta që bohen Ramazan, për shkak Kuranit shumë që lexohet në Ramazan, për shkak lutjeve të shumta që bëhen në Ramazan, për shkak mëshirës së Zotit që lëshon këtë muaj në një specifike, është aq i dobët saqë nuk ka mundësi me ndikut të njerëzit. Dhe njerëzit veprojnë vepra të mira më shumë në Ramazan për shkak se janë më të lirë prej ndikimit të shejtanit. Ky është kuptimi i dytë. Kuptimi i tretë, thonë disa prej dietarëve, ka ardhur shprehje e këtij hadithit nëpër transmetime ndryshme, 3-4 transmetime tjera, se do të prangosen ato djajta e kategoria më e keqe e djajve, edhe jo këtë djajt. Ka një za transmitime, merët dhe tu shëjatin, ajo kategoria e më e keqe, më e rënda e djajve. Pra në Ramazan, disa këto djetarë mendojnë se prangosen dhe nuk mujnë me ndiku për skeqi, vetëm që kjo loj i djajve, jo kretë. Dhe në mesin e atyre që, në mesin e atyre që nuk prangosët, thënë që djetarë është djali, shejtani që e shoqëron çdo njeri. Shejtani që e shoqëron çdo njeri që i ka thonë pejgamberi sa El Karin, që e ka quajtur shoqëruesi njeriut. Shejtani që ka shoqëron njeriun, ai është me to. Edhe në Ramazan, edhe jashtë Ramazanit. Sa më shumë njeri që të bëjnë adhurim, ai dëbzohet më shumë. Sa më shumë që njeriu të jetë afër Zotit me lexim, me dhëkën, me kështu, ai dëbzohet më shumë.
E edhe ky karini, edhe ky shoqëruesi në Ramazan do psohet më shumë. Për shkak se nuk ka mundësi me ndiku te njeriu shumë, çish ndikon jashtë Ramazanit për shkak veprave të tij të mira, mi po nuk prangoset. Nuk prangoset për arsye se një pjesë e shejtanëve nuk prangosen me këtë hadith. Andaj cili do pikë në kuptimeve të jetë i sakt, domthonë cili do pikë në kuptimeve ta merr njeriu e kupton se domthonë çish do të qoftë shejtanat edhe nëse shejtani edhe nëse prangoset, edhe nëse i pamundsohet, edhe nëse kufizohet këtë muaj në Ramazanit, ai prapse prap mundohet me i dërgu vezvese njerit, me pengu njerit në adhurimet e ti, namazën e ti, në Koranin e ti, për s'ka dyshim të në Ramazan e gjenë këtë fortifikat, më shumë më të madhe, sa që e ka vështirë me dëpërtu, nëse dëpërton të dëkosh dhe i dërkon vezvese, ai në Ramazan e ka mënsi mi largu më shumë këtë vezvese, për asyë se është më i përgatitur edhe shpirtërisht, edhe me adhurime, edhe me shumë gjëra tjera që ndërlidhen këtë muaj. Pra, ka mundësi shejtani mos u prangosë në Ramazan, dhe ka mundësi edhe me qenë i prangosur dhe me i dërgu këto vezvese, por ajo që kërkohet për neve është që të jemi të kujdesshëm, sidomos në muajin e Ramazanit, mundohemi që ta largojmë ndikimin e shejtanit për neve, për arsye se në këtë muaj kena shansën më të madhe me largu shejtanin, për arsye se nuk ka mundësi me qenë më i dobët në ndonjë muaj tjetër shejtani më shumë sesa në muajin e Ramazanit. Pyetja tjetër e parafundit, fjalët e dyta a e prishin agjerimin? Është një hadith që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Men lam yada' qawla az-zuri wal 'amal bihi, falesa lillahi hajatun an yada'a ta'amahu wa sharabahu." An yada'a ta'amahu wa sharabahu. Kush nuk e lën gënjeshtrën fjalët e këqija dhe punën me të, nuk ka nevoj Zoti për të që ta lejaj ushqimin dhe pijen. Ky hadith është trishtus. Ky hadith, realitet është trishtus. Për arsye se Allahu Azza wa Jall, për mes të hadithi, për mes të fjallet të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, na tregon realitetin e agjerimit. Pra, realitetin e agjerimit nuk është mu me apsenu, mës me hongur dhe mës me pi. Po qëllimet e ti kryesore janë shumë më të mëdha. Dhe në mesin e tyre është edhe ruajtja e gjuhës, që është shpata që mas leti e myt njerin. Do në pronarin gjuha, mas leti e myt pronarin e vetë, nëse ai nuk e kontrolon gjuhën sa duhet. Andaj është interesant se ka pas në mesin e dietarëve, që duke u bazun këtë hadith edhe në hadith e tjera, që trajtojnë mëkatet e ndryshme, kanë thënë që kush fol fjalë këqija ose bën gibet në Ramazan, i prish Ramazanin. Dhe në mesin e tyre transmetohet për Euzaiun, që ka qenë për dietarët mbraj Mocanik e Bohanifës, imamit e Bohanifës, Allah i mëshiroftë të gjithë, po ashtu këtë mendim e përmend dhe mbron mënyrë të fortë ose më thon me zell të madh Ibn Hazmi në librin e tij Al-Muhalla. Dhe ai thotë që domthon gjitha këto mëkate gënjeshtra, gibeti, fjalët e dyta e prishin agjerimin. E kjo është rrezik. Për këtë arsye transmetohet prej gjeneratës më të mirë muslimanëve, prej sahabëve që në kohën e Ramazanit janë mundu që transmetonin Imam Ahmedi për Ebu Hurajra radhiyallahu anhu dhe për pastaj për Ebu Dharrin e për tabiin sikur për Mujahidin, për Ebu Alia, për disa për djetarëve tjerë, pastaj që mujnë Ramazanit jënë mundu me folë shumë pak, edhe jënë mundu me ne në gjami mos u përzi me njerës. Jënë mundu me folë shumë pak, jënë mundu me ne në gjami mos u përzi me njerës, për arsye se janë friksu mos peprishin Ramazanin duke folë në fjallë të keqe, duke thonë në i genjeshtër, ose duke bogibet. Domthon ka transmetime të shumta prej dietarëve, prej sahabeve dhe prej tabiinëve që ju frikësu prej fjalëve mos pia oprishin agjerimin. Andaj nëse i merr i këshyr si rezimi fjalët e dietarëve, ata thonë se ka dietarë që thonë se fjalët e këqija, kibeti, gënjeshtra e prishin agjerimin. Edhe çadi duhet me kompenzu. Disa dietarë tjerë që
përveç atyre që i përmen atash dhe më unë që kanë mendu që e prisha gjerimin, disa djetarë tjerë, si që është Imam Shafiu, thotë se nuk e prishin agjerimin, po jahupin se vapin kretë. Të vonë nëse ban gibet, ose fol fjallë të këshia, ose gënjen, ti e ke agju qatë ditë, e ke hikë borgjën të zoti, po se vapë s'ki. Edhe kjo e rrunë. Edhe kjo e rrunë, po në mund bas të argumenteve, kjo faktikisht të regon rrezikun e mos rujtës e gjuhës, e që nuk asë rrezik i letë, mirë po pasaj shumica djetarve e përkrahin mendimin se këto vepra dëpsojnë agjerimin, po nuk e hupin kretë. Asë nuk e hupin se vapin agjerimin. Dhe më thonë, nëse dikush për mes agjerimit, ka pas mundësi me bërë kretë se vapin, asë e dite, veprat e mira që a i ka bo, të agjerimit, sabrit, dhekrit, e kështu me radhë, nëse a i ban gibet, ose fol fjallë këshia, ose kalzan fol gënjes të ndryshme, a i e ka hup se vapin asaj dite, aqësa nuk e ka ruj gjuhën. Së të mon, sa ka fol fjallë të këshia, sa ka bo gibet, ju ka hek një pjesë se vapit. Po së të mon që ju ka hek krejt se vapi i asaj vepe që e ka bërë, për s'ka dyshim sa i person është në rrezik. Pra, nuk themi që e ka prish agjerimin, por themi se sa ma pak që e ru në gjuhën, qaq ma shumë ka rrezik që vetë me ka hikë borgjën agjerimit. Dhe kjo është humbje e madhe. Dhe mund me agjeru, mu mundu, me nejtë pa ushqim, pa pije, me i përbalu vapës, me i përbalu sfidave, edhe në fund, veç me hikë obligimin të zoti, këta nuk besa që du ta kishte pëlqy një njeri logikshëm se leje mu një musliman që ka qef në gjdo vej për me arritë shpërblimin. Andaj prej synimeve të agjerimit ashtë që me ndryshu sjellin ton, me ndryshu gjuhën ton, e kjo nuk është qështje e letë, dhe ai që është mësu me bogibet, me rajt, me gënyu, ose me folë fjallë këqia, le ta bojnë Ramazanin si mundësi të artë të ti, që të me provu vetën mi hekës të veset këqia. E nëse mundohet në Ramazan, përmes Ramazanit mi hekës të veset këqia, me lejen e Zotit edhe mas Ramazanit Allahu kam i ndihmu dhe kam i hek të punë këshia dhe Ramazani i ti kam e qenë ma i pranuar të Allahu dhe ma me shumë se vape. Allahu edhe mas miri. Pytja e fundit për sonte, gjumi gjatë ditës a e prish agjerimin. Në realitet, shumë njerëz, se do mas të vendeve tona, dhe më honë, nëse s'kanë punë, me ndojnë se për me kalu agjerimin, do të me fjetë, që me mujtë dyqysh veç me kalu. Po kjo nuk ashtë synimi agjerimit. Synimi agjerimit përveç lidzimit Koranit, është edhe adhurimit të ndryshmit që muslimani i banë gjatë ditës edhe gjatë natës, jo vetëm natën. Andaj, djetartë, kërë ndojnë këtë gjumin gjatë ditës, për agjerusin, thojnë këtë gjum ashtë dy loje. Gjumi që ti hup obligime që a i ki. Për shembol, ti koha drekës, ke fjetë derin kohë ti këndisë dhe të ka i koha drekës. Këtë gjumë nuk të prish agjerimin, mirë po ke hinë gjëna. Edhe ke dëpsu agjerimin. Dhe më honë, gjumë që të largon për obligimeve, agjerimin nuk të prish, s'ko dëshet. Dhe më honë, djetarë nuk thonë që gjumë të prish agjerimin. Agjerimin nuk të prish, por nëse të largon për obligimeve, ke hinë gjëna dhe ta ka dëpsu agjerimin. Edhe ke hinë gjëna plus, dhe bëhon, ke marrë më katë për këtë vepër. Kurse gjumi i cili, ndoshta bëhet shumë, dhe bëhon gjatë ditës Ramazanit, por me gjithat njeri jo është i kujdesëm që mësmi i këfarzët, kjo përsan, dhe bëhon, nuk ka hinë gjëna me këtë gjumë, agjerimin e kocak nuk ka hinë gjëna, por nuk ka arrit me marrë shpërblimin sa matë madhë dhe shfridzimin e kohës sa matë madhë. Andaj, ata që rrinë natën, bojnë namaz natës, falin të ravi, namaz natës, edhe mundohën me zgatë më shumë, ata le të flejnë atë sa ka nevoj trupi normalisht 5 orë, 6 orë, 7 orë, dhe mohon mas namazit sabahot nëse ka nevoj, dhe pastaj mos t'i lojnë anash obligime tjera që i kanë edhe fetare, edhe personale, dhe mohon shtëpi, nëse dëshirojnë që me arrit edhe shpërblimin e agjerimit gjatë ditës. Pra sy se, si që tash fillim, agjerimi i ka adhurimet e ti ditën, ashtu si që i ka
adhërimet e tij që bëhen natën me namaz, me lutje, me dhikr e kështu me radhë. Me kaq inshallah për sonte, lutem Allahun azza wa jall që të na jep dobi nga ajo që kemi thënë, na lehtësoj çdo punë të hajë, çdo punë të mirë, na shtoj dijen e dobishme dhe të na mundsoj që të punojmë me këtë dije që e kemi derisa jemi gjallë në këtë botë. Walhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. والسلام عليكم ورحمة الله.